Liga nga java në javë është një ide referent tek luftëtari, rastet që shpërdorohen pafund, kur do të arritojmë një skuadër që të jetë konkrete për paraportës fundështare. Është çik me natyrë individuale për të gjithë këtë situatë. Sigurisht kanë merita edhe si skuadër dhe si individ që krijojnë raste tjetër, por nga ana tjetër i kemi kritikuar dhe vazhdojmë të punojmë në stërvitje që këto raste sigurisht i trajtojmë me qetësi dhe të jenë më të kujdesshëm. Si thosh, ta interpretojnë më mirë, asyqë që veproj breku, ke interpretimi i golit, i me i goditje shumë sakt. Por, nga nga tjetër, prodhimi lojës, sigurisht që nga ka dhënë mund qira gjithmonë që të shënojmë, por nga nga tjetër, kemi pas probleme dhe vazhdojtë kemi probleme në aspektin mbrojtës si skuadra, apo gabimet të individuve ku kundërshtari, sigurisht me eksperiencën që ka dhe me kualitetet që kanë, sigurisht që nga kanë bërë diferencë. Gjithësi, mu mendoj se sot meritojmë nota pozitive, nuk është e lehtë që në basë një rezultatit 0-1 të barazojmë neshë dhe të krijojmë mundësia apo të krijojmë volum loje për sëri. Një skuadër që duket dhe pa fatë për para ndeshës, ju pam në alarm për çështjen e ati dëmtimit mundshëm të Beqirit, gjatë takimit Aleksi ishte ai që kërkoi një zëvendësim dhe pam deri në fund, luajti i duke çaluar. Mungojnë zgjedhjet, alternativat cilësore, apo besoni ke eksperienca e këtyre lojtarve? Shikom, më radhë parë sigurisht që unë duhet falenderoj futbolistët që dhanë maksimumin në fushën e lojës, pa përjashtim. Por mbi të gjitha, kapitenin Beqiri, cili psoi një dëmtim në gjatë nxemjes para ndeshjes, dhe sigurisht mendimin e stafit mjekësor u bë mundur që të mund të vazhdonte, por gjithsesi nuk ishte në 100% e tij. Por fal pjekurisë, eksperiencë që ka, arriti të thonë të zhvillonte një ndeshje shumë mirë, aq më tepër që kishim edhe një lojtar tjetër, siç ishte Roca, i cili atë duhet të falenderoj sepse dha maksimumin, ka qenë me probleme gjatë procesit stërvitor, gjithmonë ka lënë stërvitjen në për gjysmë, sepse nuk ka pas mundësi me e vazhdu për, si dëmtim, por edhe Aleksi nga ana tjetër që është shpirti i skuadrës, dhe sigurisht nuk u zëvendësu, sepse ai gjithmonë ka forca. Ka forca dhe është një traumë që e kaloi gjatë ecurisë së ndeshjes. Prandaj, në mënyrë të veçantë, to tre futbollistë, po dhe gjithë tjerët, pa përjashtim, për shpirtin e lartë gara si dhanë në fushën e lojës, por edhe për lojën që zhvilluan, e thash, nuk është e lehtë, domethënë që të thesh lojën, e gjithmonë kemi marrë gol dhe me lojë e kemi arritur në një farë mënyrë atë që kërkohet që të merret rezultati pozitiv. Sot arritëm edhe me një gol, me një barazim, kështu që besoj se kemi meritë të drejtë. Okej, studio? Po, Ilijaga. Profesor, besoj që garancia më e madhe që luftëtarët do ta kalojnë këtë situatë është loja që ajo zhvillon dhe ju e konfirmuat në fjalën tuaj. Më shqetëson diçka, kam numëruar paktën 13 raste krijuara në këtë ndeshje, por të konkretizuar me vetëm 3 gjuajtje në port. Shpesh gabohet në pasin e fundit apo në gjuajtjen e saktë drejt portës. Ka një lloj ngarkese psikologjike këtë tak lojtar për shkak të pozicionit që jeni në tabelën e renditjes apo diçka tjetër? Po, dhe kjo, dhe si thosh në një farë më mënyrë një farë ndrojtje, një farë, si thush, frike rezultati, ndodhë ke skuadrë, aqë më tepër për ke shdo skuadrë, që është të opozita, aqë më tepër që ne kemi disa lojtarë, me në tri mosh pa eksperiencen e durë. Ne jemi skuadrë, që kryojmë shumë, por sot, sigurisht, në mungon konkludimi rasteve, me drejt ju evidentuat pasimin e fundit, sot ndoshta, më shumë se herë tjetër, sigurisht pasimi fundit nuk ka qenë cilësor. Dhe nga ana tjetër, vojmë pak në aspektin mbrojtës, unë kam theksuar, edhe për parë kur flasë në aspektin mbrojtës si skuadër. Sigurisht kjo skuadër ka nevojt përmisohet në këtë drejtim. Dhe duke referuar dhe pytës që më bëri visi shparë, ne sigurisht alternativat nuk i kemi ashtu si që duhet. Na duhet pa tjetër, unë e kam thënë më përpara, po më duhet ta them, sigurisht kjo nuk është thënë parasysh strategjike në kuptimin e marrëdhënies së kampionatit, por na duhet të përforcohemi se ndryshe me këtë kontingjent që kemi, sigurisht që djem po japim maksimumin, por na duhet të forcohemi akoma më tepër sepse mund të kemi dëmtime, mund të kemi skualifikime, kështu që është kampionati i gjatë, pra na duhet të përforcohemi akoma më tepër.
Okay, Lika, me qenë se jemi këtu, i ka mundësit luftëtari për forcime edhe nëse në kampionatin shqiptar, flitet që mund t'jenë këto? Jo, no, më shkom në momentet e lëvizjeve të janarit, sigurisht që të ka vështirësi. Ka vështirësi edhe në brenda Shqipërisë, por ka vështirësi edhe ndonjë lojtar që mund të vijë nga jashtë Shqipërisë. Gjithsesi ne do të tregojmë të kujdesëm, kemi nevojë të përforcohemi dhe shpresoj se do të përforcohemi. Këtu kemi bisedime që kemi bërë me presidentin. Okej. Okay. Mirë, do të vijojë Luan Pinari me pyetjen e fundit. Profesor, është vërtet që në aspektin e sulmues skuadra funksionon shumë mirë, pavarësisht se nuk shënon ai shumë, por në aspektin mbrojtës, edhe ju e prekat që nuk kemi mirë në aspektin mbrojtës si skuadër, mendoj që po të shikoni edhe golin që psuat sot, mendoj që 2-3 lojtarë, nuk po përmend emra, 2-3 lojtarë do të ishin më të përgjeshëm dhe ta shmangnin atë mundësi që flamurtari mund që ju shënoi. Si mbrojtës ke gol Pinari? Igor, në momentin e psimit golit, sigurisht një krosim nga krahët, duhet ishim tregut kujdesëm gjithë reparti i mbrojtës, apo një vendosje më e mirë e futbollisti brenda shtyllës së dytë, ose apo jo, apo kujdesëm edhe portieri, duhet ishim më i kujdesshëm. Një moment i tillë na ndodhi edhe më përpara për Toledo, me zgjuarësia eliminoi, që duhet ishte edhe në rastin e dytë duhet ishte në ato pozicione sepse ishte një sulm. Jo i shpejt, për ishte njësull me pasimet shumëta dhe që ne në kreon mundësi mbrojtjes për të vendosë. Kjo është një mos përqëndrima, unë e thakësoj dhe mos eksperiencë. Ko, ne kemi lojtarë shumë tri në mbrojtje, dhe ne kemi lojtarë tri si që zeqe, i cili sigurisht nga ndeshe poritet. Apo jo, Toledo është djali ri, pavarësisht nuk ka eksperiencën e durë. Kështu që ne kemi përshtatur një lojtar që është më tepër i natyrës mesfushor, e kemi përshtatur mbrojtës siç është Rapaj. Ama ky është momenti ndoshta i golit, shikoni që komplet zona e krahut djathtë, shihet sa me sa nga dal, po vjen Toledo apo Ramadani do të ishte treguar më i zgjut në këto momente. Pra jemi në një mbyllje shumë të vënuar. Do të ishim të rreshtuar më mirë, dhe dy qendrat tona kanë dalë jashtë linjës së polës. Shqo që ju me drejt e keni evidentuar, për paktën duke partë është i besoj se ju dhash një spjegim më të qartë.